Kjo është diçka shumë e tmerrshme, sepse lufta është për çdo kënd e keqe. Unë kam përjetuar luftën vet në vendin time, në qytetin e Gjakovës. Bombardimet, vrasjet, gjakterdhje, çdo gjë është negative. Mi po shpresoj me për një kohë shumë të shpejt të mos ketë luftë dhe të shijoj jetën në paqe dhe popullin ukrainës. Presidenti Zelensky nuk e ka njoft, mirë po tani besoj është një president që më ka frymzu, besoj mu dhe tër botën, është një hero për popullin e vetë që ka arrit me punën të bashkoj Evropën dhe botën.